Përshëndetje miq të Top Channel, kemi mbritur në minutazhin e Top Talk për ditën e sotme. Një debat i gjerë publik po zhvillohet për paketën anti-shpifje që mazhoranca synon të miratojë në parlament. Ndërkohë, para seancës plenare të së mërkurës është paralajmëruar një protestë kundër kësaj nisme që grupet e interesit në media e lidhin me censurën ndaj fjalës së lirë. Në këtë fluks debati u ftova në Top Talk gazetarin dhe publicistin Frok Çupi që dua ta theksoj mund të cilësohet pa ndrojë edhe si senator i gazetarisë shqiptare. Faleminderit zoti Çupi që rikthehesh në Top Talk. Faleminderit. Në fakt, pyetja e parë që të vjen ndërmend në këtë rast është çfarë po ndodh me këtë lloj nisme të qeverisë që është cilësuar si paketa anti-shpifje? Po ndodh një refleksion i një aksionit madh botëror të mediave dhe të universiteteve dhe të institucioneve të lirisë për të eliminuar sadopak sa tjetë e mundur fake newsin, lajmin e rrem, gazetarinë e rrem, etj. Por në vendin tonë ka ardhur me një vogëlsi, ka ardhur me një ligj që për mua është një ligj i paplotësuar dhe ka marrë dhe një emërtim që në mua nuk më bind shumë se është vetëm anti-shpifje, është një tentativë për të bërë një rregullim. Atë çfarë shumë institucionet botës po e humbin betejën kundër lajmit të rrem. Por ajo debati ka hyrë në një nervozizëm, ka hyrë në një përplasje të panevojshme, ekstreme, ka hyrë edhe në një moment që ka shtrembëruar lirinë e shtypit, sepse ka futur në lojë partitë politike, ka futur në lojë elementë të tjerë që praktikisht nuk kanë punë me lirinë e shtypit. Dhe jemi vendosur, ajo çfarë mund të them tani, jemi vendosur në një situatë të tillë kur media dhe shteti e konsiderojnë veten njëri dragoj tjetri shënpjetri. Asnjëri prej tyre nuk është as dragoj, asnjëri prej tyre nuk është as shënpjetri. As media nuk është shënpjetri. Që të dy në kushtet më normale kanë kusuret e veta. Kanë problemet e tyre. A po maskon qeveria censurën përmes kësaj nisme ligjore që thotë se do të rregullojë fake newsin, pra lajmin e rrem ose shpifjen, por njëkohësisht synon të krijojë edhe një lloj administrimi për tashmë qindra portale anonim që mund të shkatërrojnë jetë njerëzish, individesh, karrierash, biznesesh gjithashtu. A më vjen mirë që i përmendet këto gjëra, se realisht është një situatë shumë alarmante në botë me lajmin e rrem. Praktikisht janë angazhuar NATO-ja, janë angazhuar universitetet e mëdha që nga Oxfordi, janë angazhuar mediat e mëdha botërore që nga Reuters, New York Times, mediat të tjera të botës, janë angazhuar institutet e strategjisë botërore dhe duhet ju them një gjë, duhet ju them jo atë që unë e nxjerr si konkluzion, por studiuesit e kësaj situate e kanë konsideruar një faliment përballë lajmit të rrem. Po ju them vetëm ndonjë shifër, sot në botë nga muaj shtator deri në nëntor, në bazë të statistikave të Institutit Strategjik të NATO-s dhe të vetë Facebook-ut, janë kanceluar 5.4 miliard media sociale mashtruese. Spekulative. Që do të thotë, mendoni në një glob me 7 miliard qytetarë, 5.4 miliard prej tyre janë me media falsë. Atëherë vim tek çështja jonë. Çështja jonë është kjo, a jemi ne të gatshëm të paqitohemi dhe të vendosemi përballë lajmit të rrem që ta mundim sa më pak. Dhe ndërkohë, a jemi ne të gatshëm pjesa e qeverisë që duke luftuar këtë fenomen, të mund të ruajë të paprekur jo lirinë e medias, po lirinë e shprehjes, lirinë e gazetarit. Dhe a është kjo forma që duhet bërë për ta arritur këtë qëllim? Se kjo është dhe pyetja themelore në këtë rast. Pra, kjo mënyrë se si po i qasemi problemit, se ne problemin e dim që e kemi. Pra, kemi fake news, kemi spekullime portalesh online,
kemi mënyrë të shkruari shumë të dobët, kemi copy-paste, pra një lajm që mund të jetë i pavërtet merret në seri dhe shpërndahet në mënyrë të papërgjegjshme nga shumë portale në mënyrën më të paskrupull, do thoja unë. Pra, ka nevojë tregu, ka etje për rregullim. Ose, si me thënë, ajo media që është korrekte ose përpiqet që të jetë brenda standardeve, natyrisht duke pasur këtë pjesën e errët ose të keqe të medias ose keqbërjen mediatike, përfshihet edhe kjo, pra përfshihemi të gjithë në këtë histori. Pra ka nevojë për një rregullim apo jo? Sigurisht që ka një nevojë, patjetër ka nevojë për rregullim. Mendimi im është se ky ligj duhet të ishte një shumë më i gjerë. Tani kush duhet ta bëjë rregullimin? A është kjo mënyrë që duhet bërë përmes qeverisë, mazhorancës, përmes AMës, apo duhet gjejmë një mënyrë tjetër që të bëjmë rregullimin ose vetë rregullimin? Ndoshta duhet dhe vetë rregullimi, por 30 vjet të gazetarisë, po themi, në Shqipëri kanë treguar që ne nuk jemi vetë rregulluar dot. Ne nuk biem dakord ndoshta edhe me njëri tjetrin. Kemi disa shoqata gazetarësh, që asnjëra për tjetrën nuk bëhet, etj. Pra dhe vetë neve jemi në kaos, po themi. Nuk jemi në të parët, nuk janë vendet të zhvilluara të Europës, të perëndimit, të cilat kanë pasur problemet mëdha me median. Dhe kanë pasur problemet kufizimit të medias, kanë pasur problemet protestave të gazetarëve, etj. Çështja është se përfundimisht bota e përparuar ka ardhur në konkluzionin se asgjë nuk rregullohet pa ligj. Jetojmë shoqëri politike, jetojmë në shoqëri shtetërore dhe padyshim që duhet rregulluar me ligj. Nuk e pranoj dot konceptin e organizatave të gazetarëve që ngrenë flamurin e vetë rregullimit. Vetë rregullimi do të thot asgjë. Sidomos në epokën e tanishme, sidomos në çështjen e tanishme kur thuajse të gjitha institucionet kaq të fuqishme të botës po falimentojnë, po dështojnë përballë këtij rreziku shumë të madh. Aq më tepër pastaj që ne shikojmë media shqiptare për fat të keq ka ardhur cop, ka ardhur duke humbur lirinë pas viteve të fillimit të gazetës së parë të lirë shqiptare të vitit 91. Dhe ka humbur lirinë, si më thënë, jo se ka humbur lirinë, si thuash, media, po ka humbur lirinë gazetari. Duhet të dallojmë dy gjëra midis lirisë së gazetarit dhe lirisë së medias. Liria e gazetarit, askush nuk flet për lirinë e gazetarit dhe kjo është për të ardhur keq. Ndërsa liria e medias e thonë që të gjithë, por media është industria e gazetarëve. Është ajo çfarë edhe i dhunon gazetarët. Ka dy koncepte. Ndërsa liria e gazetarit është në përkëmbur, është poshtruar, është shtrembruar gazetari etj. Gazetari nuk preket kur nga ligji. Edhe nëse një ligj mund të jetë i mbrapsht, siç ka dhe ky ligj problemet e veta të prapshtisë, gazetari nuk ka punë me ligj, gazetari ka punë me të vërtetën, por kjo e vërtet dëmtohet kur ja kërkon media. Dhe ky është problemi. Problemi në ynë është media dhe gazetari. Ky është vetëm njëri nga rastet që ju përmendin. Në fakt, në rastin e mediave online ose portaleve, një individ, unë, fjala vjen, hap një portal dhe nuk është media që më detyron mua që të bëj shtrembrimin e qëllimshëm, spekullimin etj. E bëj vetë sepse unë zgjedh ta bëj këtë gjë. Pra, unë jam dhe gazetari dhe media në këtë rast. Pra, kemi një rast specifik tek media online dhe ky është dhe gjithë problemi. Dhe në këtë rast, a duhet ta bëj rregullimin qeveria përmes ligjit dhe një kontrolli që dyshohet se është ky autoritet nën tutelën e qeverisë ose komandën e qeverisë? Kjo është gjithë pikpyetja, gjithë dyshimi. Që qeveria përmes institucioneve, strukturave të veta, mund të kontrollojë median pastaj. Ne jetojmë në epokën e keqe të ligjit. Do të thënë, kemi përballë një përbindje që quhet shtet. Por sa që është konsideruar si përbindje, aq është zoti i pavdekshëm, sipas. Se kemi pranuar si fakt këtë. Kështu që është mënyra vetme e rregullimit për qytetërimin. Nuk mund ta vëmë në diskutim nëse shteti do ta rregullojë këtë gjë ose jo. Si puna sistemi demokracisë dhe komunizmit. E dim se çfarë është demokracia, por nuk jemi dakord me komunizmin për atë që ka provuar. Kështu që në këto rrethana është e domosdoshme që të rregullohet nga një dorë e cila konsiderohet pjesa e zgjedhur e shtetit. Ne kemi një marrëveshje, kemi një sovran, kemi një duhet i rrim këtyre marrëveshjeve që kemi individi me shtetin, si më thënë, sipërmarrja me shtetin etj. Po nuk e konsideroj as pak të dëmshme që një institucion të ndërtohet për të verifikuar saktësinë ose jo saktësinë
e lajmit e tjerë. Pa mendojnë individin, vërtet mendojnë individin, vetën tonë, kur shpifemi, sulmohemi, mashtrohemi dhe sipas konkluzioneve të institucioneve të cilëve ju thash, rreth mijëra, miliona media ndërtohen me qëllim ose pa qëllim vetëm për të mashtruar. Dhe gjykatat janë për këtë gjë. Dhe këtë desha të them, për mua ky ligj ka mangësitë caktuara, ka mangësitë që nuk mund ta mbyll çështjen tek një institucion siç është AMA ose një institucion tjetër që kontrollon saktësinë. Padyshim që duhet hapur rruga për gjykatën. Dhe padyshim që duhet formuluar, ai ligj do formulime të tjera. Unë e kam lexuar mjaft me kujdes. Ai ligj nuk është i denjë për situatën e tanishme. Tani, le të jemi edhe pak paragjykues se nuk na bën keq kjo gjë. Është qëllimisht ndërtuar kështu ligji apo është ndërtuar gabim nga një lloj mënyre sipërfaqësore dhe mosnjohje e situatës? Këtu mund të ketë disa mendime. Unë për vete e gjykoj se është ndërtuar për këto arsye, është ndërtuar keq për këto arsye. E para se njerëzit që kanë ndërtuar atë ligj nuk e njohin media. E dyta nuk janë të kulturuar juridikisht. E treta, ne kemi një administratë të mërësisht të dobët që nga definicionet në fjalor e tjerë. E pesta nuk është, ka disa arsye, do më përshkojmë tek e pesta, nuk është konsultuar me njerëz, me institucione që njohin fort mirë deontologjinë e Shtypit. Shtypi ka një deontologji, media ka një deontologji që nuk mund ta prekesh me fjalor ashtu dhe ashtu. Për shembull, po ju them një gjë, atje ka një pyetje, atje një frazë atje që thuhet nuk lejohen pyetjet pa përshtatshme, një gjë e tillë. Atëherë na duhet një dashje pa dashje, këtu ka krijuar atë që thonë këta se është diktaturë. Realisht fjalët e pa përshtatshme krijojnë të drejtën për të censuruar. Se interpreton dhe pastaj aty mund goditesh. Ne kemi problemin e mungesës së gjuhës ligjore sigurisht, por ai ligj duhet ndërtuar më me gjerësi, më me kulturë, jo po me shumë kulturë dhe duhet ndërtuar me fjalorin dhe me atmosferën e gazetarisë. Juve keni patur përballje shumë të forta për fjalën e lirë në fillimet e demokracisë, sidomos me presidentin Berisha. Keni qenë më maj më të publikisht për qëndrimet që keni mbajtur. A jemi sot përballë një situatë të ngjashme, por në një formë tjetër, me Edi Ramën, njeriun më të rëndësishëm sot të shtetit? Fillesat e Shtypit të lirë për të cilat kam ndodhur të jem në krye të asaj gjëje, në vitin 91, kanë qenë të një natyre tjetër, ne atëherë ndërronim demokraci. Dhe vjesh nga etja për demokraci? Mendonim se po bëjmë demokraci. Sa kohë ka parti dhe lider partish nuk ka demokraci. Dhe unë të vetmin, si me thënë, të vetmin konflikt që kam dhe që kisha, e cilë gjë që u zgjatë pastaj dhe unë e pagova shumë shtrejt, me Sali Berishën ishte kërkesa ime për mos të rhyrë në punë e medias të partisë. Praktikisht në redaksinë e gazetës, Rilina Demokratike nuk lejoj të hynte as kryetari i partisë. As në shtypshkronjën e gazetës unë nuk e kam lejuar të hyj. Madje dhe kam nxjerrë nga shtypshkronja. Në kohën kur kishte ardhur për të ndërhyrë, për të vënë lajme nga këto lajme fake, revolucionare etj. Po ju thash edhe një herë që ka ardhur Berisha vetë për të ndërhyrë? Padyshim. Në 91 ndodhte kjo gjë? Këto janë histori që mund të shkruajnë kujtimet, po u bëra kurioz kur ju e thashë. Pasur 2-3 raste që bie fjala kur ishin ngjarjet e shkollës bashkuar që u konsideruar si grush shteti, e kam gjetur kryetarin e partisë Berishën, domethënë që bë president e Republikës. A kam gjetur në redaksinë e gazetës në kohën kur unë po pushoja. Domethënë shtypshkronjë, bëhesh me plumb dhe i kam thënë të lutem këtu nuk ke asnjë punë, dhe hiqe lajmi që ke vënë. Sepse nuk mund. Shiko, ne kishim një model, kishim modelin komunist të tmerrshëm. Dhe të përsërisim modelin komunist përsërish, gjë që realisht ne kemi ndërtuar prapë një komunizëm të dytë. Por që kaq të pastër e menduam. Redaksia e gazetës kishte përveç kryeredaktorit të tjerë, kishte ndërtuar një rreth engjëllor me ikshill botues për ta friksuar partinë.
me shkrimtar, me piktor, me kineast, me filozof, etj. Me qëllim që të ndodhe midis partisë dhe gazetës. Por, kjo pas ka qenë një ëndër. Nëse do kishim vazhduar të njëjtën rrugë, nëse do të kishim... Unë sot shikoj Partinë Demokratike që mbledh vend rresht gazetarët për t'ju folur për lirin shtyp. Është e tmerrshme që aty ke ndërtuar diktaturën e partive. Do me thënë, je akoma më banale nga ato që thash për mikun tim Sali Berishën. Ne ishim shumë miq, pinim kafe në Hotel Albana ose në shtëpinë e tij, por kur në redaksinë e gazetës e kishte të ndaluar të hynte një prej udhëheqësve të Partisë Demokratike. Dhe u largua Berisha kur ju padyshim që largua më herë. Tani nuk dua që ta fokusoj tek opozita, se nuk është problemi opozita në rastin konkret. Po, doja të bëja një paralele me Ramën, sikurse ju pyeta. Pra, Rama dikur ka qenë një ndër zërat më kritik, sepse shkruante publicistik dhe ishte një zë i spikatur. A ka ndryshuar Edi Rama sot kryeministër nga Edi Rama që ne kemi njohur dhe juve më shumë se sa ne që jeni brez më i hershëm? Atëherë Edi Rama ishte një... Pra çfarë ndryshon tek Rama sot që merret me mediat, që në një farë mënyre ju flet dhe me arrogancë gazetarëve, i përçmon her pas here, i ka quajtur kazan. Pra këto gjitha kanë ngritur atë hijen e dyshimit që nga mënyra se si mediat i trajton publikisht kryeministri, mund të krijohet edhe ideja e censurës, mund të vijë censura pas gjithë kësaj. Atëherë ishte një editorialist, ishte një gazetar i këndshëm. Realisht refleksionet e Edit janë interesante, por nëse du të bëjmë krahasimin me situatën sot, du të bëjmë krahasimin midis një kryeministri me një gazetar. Padyshim që kryeministri është i dhunshëm, është duke parë për tek pushteti, është duke parë për tek objektivat e tij dhe gazetaria është një tjetër gjë. Por ka një shans, do me thënë, unë nuk e shikoj Edi Ramën si njeri i dhunshëm. E shikoj se përdor mjetet për të mbajtur pushtet, të cilat shpeshherë janë të ftohta, janë akull sepse janë hekura. Mjetet e shtetit janë hekura. Dhe kështu që mendohet, por gazetaria jonë ka dhe një shans me Edi Ramën. Është i vetmi kryeministër që është gazetar si këta. Dhe s'ka për të pasur një të dytë, as ka pasur një tjetër. Kështu që marrëveshje, prandaj ju thash, midis shtetit dhe medias, po praktikohet shënpjetri dhe dragoj. Okej, është shumë interesante kjo që thoni, por ajo që unë duhet di nga eksperjenca që ju keni, nga përballjet që ju keni, nga gjithçka që keni jetuar në demokraci, në mënyrën se si jeni përballur me pushtetin, keni shkruar kundër pushtetit, e fiton media këtë betejë? Pra do të tërhiqet mazhoranca nga kjo nisëm, apo do vazhdoj deri në fund edhe përveç apeleve ndërkombëtare që vinë? Eurokomisionera për drejtat e njeriut në Bashkimin Evropian ka bërë apel që qeveria duhet ta rishikojë në mënyrë urgjente nismën e saj. Marrëdhënia midis shtypit dhe shtetit nuk ndërtohet vetëm nga njëra palë. Ndërtohet nga të dyja palët në momentin kur që të dyja e konsiderojnë bota ka ardhur në për gjithë të rrugët, e gjithë vendet e perëndimin, duke nisur që nga ajo vendi më kulmor i të drejtës së medias dhe i ligjit për shtypin, që është Britania e Madhe, për shembull, kanë ardhur për këto konflikte dhe kanë ardhur dhe kanë gjetur mesataren e tyre që asnjëri prej tyre nuk është djalli, dhe asnjëri prej tyre nuk është shejtori, por janë bashkëpunëtor. Definicioni ndërveprus më shumë se sa bashkëpunëtor, besoj unë. Nuk është fjala për të, si më thënë, për të bërë kompromise. Është fjala për të bashkëpunuar për një interes shumë të madh të njeriu. E dini se rreziku, alarmi që po bën bota sot në raport me lajmin e rrem, është se lajmi i rrem po krijon njeriu në rrem, po krijon shoqërinë në rrem, po rënon demokracinë dhe po krijon një botë të rrem. Sepse vlerat janë të rreme. Se po krijojnë vlera të rreme. Vlera të rreme të paqena. Natyrisht. A kishit një apel për Edi Ramën në mënyrën e drejt për drejt të shkurtër dhe specifike për këtë rast? Nëse flas për këtë rast, për ligjin, do doja që ligji të kthehet, do doja që ligji të përmirësohet, sidomos në raport me gjykatën dhe sidomos në raport me ndërshkimet që janë jashtë natyrës, mundësisë
Dhe nuk janë të arsyeshme, nuk janë të mundshme. Si me thënë, duket, jo se dikush nuk mund t'i pagoj 10 milion lekë të vjetra, por sepse shteti duket huge, duket shumë përbindsh, dhe nuk konsideron, domethënë të shtin frikën pa pasur nevojë të friksoj. Okej, faleminderit Frok Çupi për gjitha mendimet që shprehet në Top Talk. Shpresoj që apeli juaj do të dëgjohet nga kryeministri. Ky ishte Top Talk, ishim me Frok Çupin, unë e cilësova në fillim të këtij emisioni si senator të Fjalës së Lirë dhe Gazetarisë. Ai ashtu shihet nga shumë persona dhe njerëz të medias. Faleminderit juve që na ndoqët, qëndroni me Top Channel bashkë, mirupafshim.